Urdhri i kryeministit Rama për të mbyllur edhe furrat e Bukës ditën e diel ka krijuar panik tek qytetarët. Këto janë pamjet sot tek furrat e Bukës në qytetin e Shkodrës, ku është dashur edhe ndërhyrja e policisë për të mbajtur Radhët. Kjo për shumë qytetarë risjell në kujtesë vitin e mbrapsht 1997, ku shteti nuk ekzistonte. Ndërkohë në orën 13 është ndalur qarkullimi për gjitha mjetet dhe këmbësorët, si dhe është dashur të mbyllen të gjitha dyqanet. Shërbimet e policisë dhe ushtrisë zbriten në terren duke krehur të gjithë qytetin. Edhe ato pak dyqane që ishin hapur pas orës 13 u detyruan të mbyllin dyert. Sipas policisë Shkodër mësohet se 6 qytetarë këmbësor janë gjubitur pasi janë konstatuar duke lëvizur jashtë orarit lejuar pa ndonjë arsye. Deri ditën e hënë në orën 5 të mëngjesit nuk lejohet hapja asnjë dyqani dhe subjekti tjetër, ndërsa e ndaluar është edhe lëvizja gjatë ditës së diel.